Historia e Tiranës në vitet e para të pavarësisë së Shqipërisë është e mbushur me ngjarje që ndikuan thellësisht në zhvillimin e saj. Luftrat, pushtimet dhe fatkeqësitë natyrore dhe shoqërore e penguan këtë qytet të vogël që të merrte formën në një qendër moderne. Pushtimi i Shqipërisë nga ushtria austro-hungareze në fillim u duk se do të sillte një lehtësim të vuajtjeve. Por gripi spanjoll solli një val të re fatkeqësie, duke marrë jetën e rreth 4000 banorëve të Tiranës. Si një simbol i kësaj periudhe të vështirë, është treja vorfnore e themeluar në vitin 1917, që ofronte kujdes për fëmijët e mbetur jetim nga gripi spanjoll dhe zia e bukës. Deri në vitin 1920, Tirana vazhdoi të mbetej një qytet i vogël pa ndryshime të mëdha. Megjithatë, gjithçka ndryshoi kur ajo u shpall kryeqytet provizor i Shqipërisë pas Kongresit të Lushnjës. Qeveria kombëtare drejtuar nga Ahmet Zogu, atëherë ministri i punëve të brendshme, vendosi të zhvendoset në Tiranë, duke sjellë me vete një fillim të ri për qytetin. Transformimet që filluan pas kësaj periudhe ishin të mëdha dhe shpesh të dhimbshme. Por të përshtatur me statusin e ri të kryeqytetit, shumë ndërtesa u rënuan dhe u zëvendësuan me rrugë dhe projekte të reja. Një nga ndërhyrjet e parë ishte heqja e varrezave pranë vjamimeve të cilat pengonin zhvillimin urban. Në vitin 1922 rruga Durrësit u ndërtua duke hapur hapësira të reja për ndërtime dhe tregti. Po në vitin 1922 u ndërtua Instituti Femëror Nëna Mbretëresh, ndërsa po në atë vit Këshilli Kombëtar vendosi që institucioni kryesor që ndër kujdesej për mbarvajtjen dhe zhvillimin e qytetit të emërtoi për herë të parë Bashki dhe jo më Perëndimtari apo Kandundari, sikurse quheshin aso kohë institucionet e pushtetit vendor. Në vitin 1923, inxhinieri Eshref Frashëri përpiloi planin rregullues të qytetit, duke u thëgjur zhvillimin urban në një drejtim më të studiuar. Gjatë këtij viti u ndërtua dhe lulishtja popullore me sipërfaqe 2700 metra katror, ndërsa u zgjeruan dhe disa rrugë të reja. Por sfida vërtet ishte akomodimi të ardhurve të rinj në një qytet që po përballi me një dyndje demografike si rrjedhoje përqendrimit të institucioneve shtetërore. Një problem që më herët i kishin kaluar edhe Vlora dhe Durrësi. Vendosja funksionarëve të shtetit në kryeqytetin e ri kishte sjellë lëvizjet e forta demografike, së cilës nuk ishte përgjigjur sektori ndërtimit, por vetëm ai i qirave që ishte rritur ndjeshëm. Vetë ministrat dhe deputetet e Shqipërisë jetonin në hotelet e kryeqytetit, që kishin marrë rolin e godinave të munguara shtetërore. Si rezultat i zhvendosjes së administratës shtetërore dhe rritjes së nevojave për tregti dhe shërbime, Tirana filloi të tërheqë një numër të madh banorësh nga pjesë të tjera të Shqipërisë. Në vitin 1922, numri i banorëve të Tiranës kishte arritur në 34000 banorë. Kjo rritje menjëhershme e popullsisë solli nevojën për infrastrukturë të re dhe plane rregullimi urban, por gjithashtu solli edhe një rritje të fortë të qirave të banimit. Në seancën e 19 prillit të vitit 1923, deputetët debatojnë një projekt ligj për qirat dhe taksat e banesave në Tiranë, ku parashikoi vendosjen e çmimit referenc për qirat e banesave të vjetra me qerpiq dhe të atyre me tulla ose gurë që ishin ndërtuar më vonë. Në çmimet e referencës, qiraja shtëpive të reja llogaritej 20% më lart se sa atyre me qerpiq. Kjo nënkuptonte se sa më i lartë çmimi i referencës, aq më i lartë dhe taksimi. Ministria na kishte dërguar një projekt me të cilin na thoshte se ligja që ka bërë parlamenti do aplikohet vetëm për ato shtëpi që janë me qerpiq e sa për ato të tjera do të paguhet një qira 20% më tepër se që parashikojnë në ajo ligjë. Komisioni Drejtësisë e kuptoi se këtu ka një padrejtësi, pse ligja që ka bërë parlamenti është bërë me atë kuptim që qiraja caktueme të jetë për shtëpia me gure me tulla dhe vendosi që për shtëpiat e bëra me ballë e qerpiq të merret qiraja 20% më pak. Çuditem pse qeveria favorizon pronarët e shtëpiave të Tiranës, ne të na rrëpin se qiranat që paguhen këtu në Tiranë nuk paguhen as në Paris e në Londër. Besoj se tu e caktuet çmimin e qirave të shtëpiave, do të shkaktojmë që pas sot ditë
të mos goditen ma shtëpiat. Ka një mod që nuk janë godit shtëpiat e kam frikë se edhe me këtë ligj do ndalojmë goditjen e tyne. Prandaj jam i mendjes që kjo ligj të mos përfshi shtëpiat që do goditen pasodit. Qëllimi i qeverisë ka qenë që t'i goditen shtëpia të mira dhe për këtë arsye ka caktuar një diferencë. Meqense këtë diferencë dhe Komisioni i Drejtësisë ban qëllimi atëherë u mbarua. Prandaj jam i mendjes që t'i pranohet ligja ashtu sikur e paraqet komisioni. E një nga diskutimet më të mëdha që lind në këtë periudhë është zhvillimi i kryeqytetit të ri, që edhe pse kishin kaluar 5 vite, nuk po njihte zhvillimin e kërkuar. E në këtë kontekst, ndërmerret dhe iniciativa e parë për zhvillimin urbanistik të kryeqytetit të ri të rikonfirmuar pas 5 vitesh si kryeqyteti përhershëm i Shqipërisë. Bashkia e Tiranës propozon që për zhvillimin e kryeqytetit qeveria t'i akordonte asaj një ndihmë financiare në formën e kredisë, me një vlerë prej rreth 1 milion franga ari. Qyteti jon pat fatin që të caktohet kryeqyteti i Shqipërisë. Ashtë e ditun se një qytet për të quajtur kryeqytet dhe për pospëlqimin e vizituesve të huaj, duhet të ketë gjithë mjetet e duhuna në pikpamjen hygjenike për të siguruar shëndetin, si dhe ashtë e domosdoshme me filluaj lulëzimin e saj për të u bë një shembull i përparimi qytetënimi i qytetarëve të tjerë. Për të mbërri këtë qëllimi, kjo bashki nuk kurset as pak, por realizimi këtë qëllimi më tepër ka nevojë për të holla, për të cilat kjo bashki është në ngushticë, pra për t'i ba ballë shpenzimeve që mund të shpenzohen për përparimin e këtij qyteti, parashohemi shumë prej 1 milion franga ari. Me të vërtet, përparimi e lulëzimi një qyteti i përket bashkies, do me thëmë popullit, por populli këtij qyteti nuk është në gjendje që t'i baj ballë një shumë të këtillë. Historitë e botës në mësojnë se shumë qeveria në bugjetin e saj kanë caktuar një kredite për kryeqytet, prandaj dhe kjo kryesi të qenë sigurue se ka me realizue principi saj, lutemi të ndërmjetësohet ku duhet që të na jepet shuma në fjalë, ideja për të cilën ushqejmë mbasi është publike e nuk është vetëm interesi i Tiranës, po besojmë se ka me gjetë pëlqim. Pavarësisht se kërkesa ishte për 1 milion franga, qeveria e Kosovës vendos t'i akordojë një shumë prej 400.000 franga ari Bashkisë së Tiranës, të garantuara nga banknota që do të emetoheshin nga Banka Kombëtare e Shqipërisë, ligjërisht e sapo krijuar, po ende jo aktive. Kjo shumë do të përdorej vetëm për vepra publike nën monitorimin e qeverisë qendrore. Bashkia e Tiranës, për pagimin e kësaj uaje 16 vjeçare me interes 4%, do të vendoste si garanci pasurisë palueshme të saj. Diskutimet e zhvilluara në seancën e 15 qershorit të vitit 1925 për miratimin e kësaj kredie për Bashkinë e Tiranës hedhin më shumë dritë rreth problematikave të para me të cilat u përballë kryeqyteti i Shqipërisë. Zotërinj, sikur se tha dhe i ndershmi deputeti Gjirokastrës Delvina, na nuk kemi ndonjë kundërshtim që t'i jepet bashkisë kjo shumë dhe për këtë nuk e kursejmë votën se të gjithë dëshirojmë për mirësimin e kryeqytetit. Por të themi dhe të drejtën se qysh nga dita që u deklarua Tirana si kryeqytet, edhe që kanë shkuar 6 muaj deri tash, nuk kemi parë asnjë përmirësim, asnjë ndreqe që të jetë bërë për ndërtimin e qytetit. Do me thënë, Tiranasit nuk kanë treguar as pak aktivitet, por vazhdojnë gjithnjë si ka qenë dhe për para. E vetmja vepër që kanë bërë është marja e nismës për ngritjen e një pallati, për të cilën si e shihni kanë sjell vetëm një grumbull gurësh sa për hedhjen e themelit. Tu e shkruar me një plak disa emna të deputetëve që ju përkujdesen edhe që atëherë kanë lënë ashtu si sa i kanë mbuluar bari, rrugë, vijat që ndrojnë ashtu si kanë qenë më parë, të pafshira, të pakulluara, e lopët e qetë shkojnë përmes qytetit për të cilën shumë herë kemi bërë edhe kritik me gazetë por më kotë. Gjindja e kryeqytetit në këtë pozitë si një fshat më duket se nuk i afrohet qëllimit që ka, se kryeqyteti duhet bëhet shembull edhe për qytetet e tjera. Si dihet, Tirana nuk duhet të përmirësohet vetëm për vendesit, por për gjithë shqiptarët, se si kryeqyteti tyne që është, do të mbledh në gjithë të ti njerëz prej gjithë anëve të Shqipënisë. Pra me rastin që ndodhe dhe zë ministri i punëve të brendshme,
Këtu i lutemi të na jap pak shpjegime mbi veprimet e bashkisë. Zotërinj, si dihet prej të gjithë, Zoti juaj Bashkia e Tiranës, të ardhurat i ka shumë të paka, prandaj për të goditur kryeqytetin si duhet dhe si e dëshiron Zotëria juaj, me këto të ardhurat që ka, nuk është e mundur. Më parë sikur se dihet Tirana ka qenë një nën prefektur dhe pacaktuem për kryeqytet, e kështu nuk mund asnjëri të ngrinte godinat, se njëherë thuaj që do të pranohet Vlona si kryeqytet, Shkodra e tash që u caktuet definitivisht e si thash më parë që të ardhurat e bashkisë nuk mjaftojnë, por lypen këtu 400.000 franga ari që t'i jepen bashkisë të Tiranës hua prej banknotave që do të emetohen nga banka kombëtare, të cilat si përmenden dhe në dekret ligje do të shpenzohen vetëm për mirësimin e qytetit, do më thënë komunikacion, kanalizim e të tjera. Sa për kritikët që i bajnë Tiranës se në për rrugë dhe qytetit shkojnë që e lopë, këto tash për tash nuk mundemi t'i ndalojmë e të ndreqen të gjitha për një erësh. Unë jam ndodhur në kryeqytet Jugoslavis në Beograd, e këtë kryeqytet e sjell si shëmbull se ka pasun dhe shumë deputet që mund t'a kem parë si mua, që dhe atje shkojnë që e kuaj në përrug. Plani që është baj për mblidhe gjithë ministrit në një godin bashk, por për me u zbukurue Tirana, më mirë u ndryshua ky plan si mbas propozimit që kish ba Ministria e Punëve Botënore. Do me thonë që çdo ministri të ketë ndërtesë veçantë dhe ky plan ndodhet në duar të kryetarit Republikës dhe të inxhinierëve. Këto pare që do t'i nepen hua bashkisë masi nuk ka në një ligj se në ç'mënyrë do të ajornohen, jemi tu e përgatit një ligj të ri, e nëse doni të dini se si do të argjohen këto të olla, atëherë mundet të caktoni zotni juaj 4-5 veta e kështu këta të shofin se ku duhen me u ajornue. Viti 1925 është padyshim një nga vitet më përcaktuese për zhvillimin e kryeqytetit. Koncesioni i Bankës Kombëtare lidhur me projektin e investimeve SVEA do të përcaktonte të ardhmen infrastrukturore të kryeqytetit. Gjithnjë më shumë Tirana po shihet si kryeqytet i vendit dhe si qendër e re politike dhe administrative, por sfida më e madhe që paraqitet në aspektin urbanistik ishte ajo shndërrimit mbi bazën e një plani modern urban, të bazuar në një plan rregullues dhe zhvillimor. Marveshja në nënshkruar mes Shqipërisë së drejtuar nga Mezzoku dhe Italisë do të sillte një plan të ri të rregullimit të kryeqytetit në kuadrin e projekteve të shumta ekonomike që do të financoheshin nga Italia. Për projektimin e kryeqytetit të ri në Shqipëri do të vinte arkitekti italian Armando Brazini, i cili do të projektonte qytetin e ri në një terren tipik oriental. Në vitin 1925, Brazini hartoi projektin idenë parë rreth riorganizimit të qendrës së re të kryeqytetit shqiptar. Ky projekt parashikonte një bulevard qendror dhe anashti ndërtesat e ministrive. Ideja Brazinit do të ishte ajo krijimi të një ishulli roman në qytet, duke ruajtur pazarin oriental dhe godinat për rreth tij. Në këtë masterplan, ai propozon një strukturë plotësisht racionale dhe geometrike për rrjetet rrugore dhe sheshet e qytetit të ri, duke sjellë për herë të parë konceptin e një bulevardi të fortë monumental të shtrirë në drejtimin veri-jug, që do të zbatojë në vitet 1930. Brazini zhvilloi disa projekte të detajuara për qendrën e qytetit dhe bulevardin, të cilat nuk u zbatuan. Me financimin e SVEA-s në Shqipëri u ndërtua një sër godinash të rëndësishme, mes të cilave bllogu i ministrive në Tiranë dhe vilat mbretërore po në Tiranë. Vila mbretërore e Tiranës u realizua nga kompania Sita dhe kompania italiane Staccioli. Kosto e asaj ishte 365.000 franga. Rezidenca mbretërore në Tiranë u nënshtrua rekonstruksionit dhe punimet u kryen po nga kompania shqiptare Sita dhe Staccioli. Punimet e rekonstruksionit kushtuan 338.000 franga ari. Pallatet e ministrive në Tiranë u projektuan nga arkitekti Florestano De Fausto dhe punimet e kryen nga sipërmarrja shqiptare Sita dhe italiane Staccioli. Kostoja 6 godinave të bllokut të ministrive arriti në 2.7 milion franga ari. Në kuadër të këtij projekti u ndërtuan burgu i Tiranës, shkolla teknike, spitali civil, rrugët Tiranë-Elbasan dhe Tiranë-Durrës. Do të ishte pikërisht Tirana ajo që do të merrte përqindjen më të lartë të investimeve të SVEA-s për ndërtesa.
70% e fondeve të destinuara për ndërtesa u investuan në Tiranë, ose thënë ndryshe 7.65 milion franga. Veç ndërtimit të godinave shtetërore në vitet e para si kryeqytet, Tirana zihente nga një debat për strehimin e nëpunësve. Për këtë qëllim, plani i qeverisë parashikonte shpronësime tokash në kryeqytet dhe ndërtimin e godinave të banimit, që më pas do të jepeshin nëpunësve shtetërorë, të cilët i kryenin funksionet e tyre në shtëpi me qira apo në hotele. I mandatuar për realizimin e këtij projekti ishte deputeti i njohur Dr. Simon Simonidi. Detajet për këtë plan dalin nga një diskutim që zhvillon në parlament në seancën e 6 shkurtit të vitit 1929, 4 vite pasi Tirana ishte shpallur përfundimisht kryeqyteti i Shqipërisë. Procesi për ndërtimin e banesave të nëpunësve kishte nisur që në vitin 1927, por ende nuk ishte konkretizuar. Kur më ngarkua detyra për të instaluar nëpunësit në kryeqytetin me ekspozën që kam bërë atëherë përpara parlamentit, tregova programin që kisha ndërmend të aplikoja për të arritur qëllimit. Unë si e dini, punën e ndava me dy pjesë. Pjesa e parë, ekspropriimi i tokave dhe ndamjet e këtyne në punësave e të tjerë, dhe pjesa e dytë, marrëveshje me shoqëritë të ndryshme për ngrehjen dhe goditjen e shtëpive. Mbi këto baza fillova dhe para çdo tjetër e përgatita një projekt ligji cili parashikonte çdo gjë që ishte nevojshëm për realizimin e kësaj çështje. Për ky projekt ligj ndonë se u aprovua prej të dy dhomave nuk e dekretue prej Kryetarit të Republikës se u quajti met në pjesën që i përkiste sigurimit që do jepesh prej Ministrisë së Financave për nëpunësat. Si kunder e dini, ky projekt ligj ka qeni vetmi për të cilin Kryetari Republikës ka përdorun veton. Me gjithë këtë ligji u këthyë prap në parlament, u modifikua si e donë të nevoja dhe pasi u dekretue fillova me shokot për të vënë zbatim, dhe pikës së pari u përgatitën planet e nevojshme. Me një anë, misioni topografik italiana përgatiti hartën topografike të vendit ku do ngrihet Tirana e re, dhe në tjetër anë, arkitekti Ministrisë së Punëve Botore më përgatiti planin e kësaj ligje. Por këtë plan Këshilli Ministruar nuk e aprovoj se i quajti të met përsa i përkiste parqeve. Me të vërtet, parqet i kishin parashikue hartë të pakët. Nga ky shkak pra u vendos për i Këshillit Ministruar të formohet një komision për inxhinierash nën kryesinë time për të studiuar në vend këtë çështje. Komisioni formohen prej drejtorit teknik dhe arkitektit të Ministrisë së Punëve Botore, prej inxhinierit të shoqënisë Zvea dhe prej arkitektit të Kryesisë së Republikës, pasi studioi çështjen në vend dhe dha raportin e vet dhe në bazë të këtij u pregatit një plan tjetër i cili pasi u aprovua prej Këshillit Ministruar, u njoftua Bashkia Kryeqytetit për zbatim. Plani parashikon të organizimin e një lotarie për tokat e Tiranës së Re, ku do të ndërtoheshin banesat e reja që do të përdoreshin për ta. E pikërisht organizimi kësaj lotarie krijon pakënaqësi, çka sjell dhe ndërprerjen e projektit. Kurse plani ishi mbaruem një ditë të caktuar u hodh lotua në bashkinë e kryeqytetit para një komisioni të formuem si mbas ligjit posaçëm dhe kështu se cili deputet ose në punës i ra një numër si mbas planit. Pas lotos filloi ndalimi të hollave për tokën prej Ministrisë së Financave, por në kohë që kjo ministri kishë filluar të ndalonte prej në punësave, të hollat pak nga pak ngjajti një konflikt i vogël në gjirin e komisionit, konflikt i cili do pengonte realizimin e çështjes. Në kohë që gjendesha në Vlorë, antarët e komisionit nuk din për çfarë arsye bënin një shpallje në fletoren zyrtare, tu e thirrën gjithë nëpunësit të mos depozitonin të hollat për tokën e arkën e qendrës para se të mirnin tapien dhe ata që kishin depozituar të merrnin prapë. Veç kësaj, me anën e kësaj shpallje prezantonin të rthurazi kryetarin e komisionit, sikur ky vepronte kontra ligjit duke kërkuar këto të holla. Po sa mora dieni të kësaj çështje, hika qinër atë qas për i Vlorë dhe erdha në Tiranë, ku me ndimin e Ministrit të Financave dhe të Botores, të cilet ligji u jep të drejt të kem përfaqësues në komision, arrita të pushoheshin këto dhe në vend të tyne, të mënoheshin të tjerë,
Kështu për disiluzion dhe dëshirim që kish kapur në punësit, mbas kësaj shpallje, Iza vendosova prej shpresave të realizimit. Projekti parashikonte që në marrëveshje me kompanitë private në atë që do të dëmërtoi Tirana e Re do ndërtoheshin brenda 2 viteve 300 deri në 350 shtëpi, të cilat do të ndaheshin deputetëve dhe në punësve. Të të fundit me marrjen e banesës së tyre duhet i paguonin ato me koste mujore për një periudhë 15 deri në 20 vite. Por seanca gjashkurti të vitit 1929 u shoqërua nga tensionet e shumta dhe kundërshtitë e vetëudhësit të projektit Dr. Simonidhi. Kjo për faktin se projekti që po diskutojë në kuvend, parashikonte që të mos ishte më një komision teknik që drejtonte procesin e ndërtimit dhe shpërndarjes së banesave të reja, por do të ishte një komision qeveritar në përbërje të cilit do të ishin vetë ministrat. Në këtë mënyrë, veç godinave shtetërore si ministri dhe bulevardi, spitali e godinat të tjera, u ndërtuan dhe shtëpitë të punësve shtetëror, duke bërë që Tirana tashmë të merrte një fizionomi të re dhe në aspektin urbanistik. Kriza banimit në Tiranë u zgjidh në vitin 1931. Në këtë periudhë ndërtimet ishin zhvilluar aq shumë sa kishin plotësuar nevojën për banim. Në kryeqytet ishin ndërtuar godina, banesa dhe hotele të mjaftueshme që të akomodonin çdo nevojë. Deri në atë periudhë, autoritetet shtetërore kishin vepruar me ligje për të frenuar rritjen e parashyshme të qirave, duke vendosur çmime tavan. Në vitin 1931, parlamenti u dërgua për votim akti ligjor që e shfuqizonte këtë kufizim. Gjatë këtyre viteve, popullësia e kryeqytetit ishte rritur me 4 herë. Ndërkohë që prej vitit 1927, kryeqyteti furnizoi me energji elektrike të mundësuar nga kompania Sita, përmes një centrali që prodhonte energji elektrike për ndriçim në banesa dhe në akset kryesore rrugore. Ndërkohë rreth 36.000 metra rrugë ishin të asfaltuara me bitumin e minjerës së Selenicës. Me kalimin e viteve nga projektet fillestare deri te vendimet kyçe mbi pronësinë dhe ndërtimet publike, Tirana u shndërrua në një simbol të zhvillimit urban shqiptar.